Përndet, balë këmë prejtu me dalë, sa dhe në punë. Ahihi, shpallim Kosovë shtetë të pavarur sovran. Që, publik, se më këqyri që kjo zoja thash ka gjithë pa këto. Falëndrojmë Unionin e Studentëve Pro-Evropian, USPE. Mirë së vini. Oh, my God. Këtë javë s'pat në aktivitet, a? Parlament. Parlament? Po. A i patë shqiptartë në parlament njoni me qetrin? Si u këmë dhijen. Ha? Ku shqiptarë? A mu një manaj qysh, mu bo artista dhe mu bo bashk, bilin mu shi me pështu di qysh, si në ka dojnë me lamyt, jenë quar me qëtë peshtë të napo aneve që spidojmë njoni qetrin, bëllë mirë ka thonë fishtë, a kreta ta rilindasit për ne qysh, ma për lahja shtu nërveti, ma marë lamë, shqiptare i nuk o gru, që me spidasht. A, që kjo ke, pres reagim nga ojo qëtë. Pres reagim të ashtë për nga ojo qëtë për mbrojtën e lirive të drejtëve të njënës jeme. Po është besin shqiptar hone, bëhi që të këshepeduhin parlament zgjidni se Sierra Leone në Leqitia, që shtu letzova. A montajë. Ani, sëtë moni që është të që, sëtë moni që është të që. Na mas mirë, mas pori, mas i në kaleqit Sierra Leone, është mirë Kosova, mi njofë pavarësin e Kosovës. A din mi njofë në vetë, ti herë mas nëjna shëbota. Spëkom qëtër, shka më thonë, vishë mi u bobe, po është besën, po është krytë armejgjve tonë, se që ata i doni ju, pa i tohën i nërveti. Po, Dalber, ju në ka dojnë me në përzonë. Dojmë u bodhe nasi dregziti, kretë Kosova. Kos e gzit, dhe me kos i dalë në fatit. Kuku për ne. Ane, hajtë se këthehe ma vonë me mësafirin, ti falendorëm sponzu publik, ma gjollë s'ka në vojmu tut këtu, me në Kosovën e lirë, po duhet milion shu do përësi. Do përësi që përmonohëm, ba di poplë si mës lasronë, këta politikanë fërë tu përlohën e rveti, është një thonje popullore që e thot Ilberi, përlohën bujtë, e hanë bërkoca. Po, dy bujtë të mdhaj, buali, këtë përlohat e ha popli. Këta përlohan, jo, tisë për di me ledzu, jo, unë e për di, jo, unë e bëj këta, jo, unë e bëj ata. Ma, se gjina pasha besin. A i pasha pjo bënë vaki sirian, va i pat do fotografi të rishtuse në për rjetë social-komuniste që janë. Tu i këthmite, tu i gratë, ma se që ato i kena pravu dhe në, kështu që... Hajtë politikanët e mi të dashë, hajtë ljojtë, saj mi ka japim rogat e mira e unë a juve, ngona pak poplin, me zëpërlaj, e tjera, tjera, ku ta dim në atje. Jaurojmë gjdo kuj që e ka ditlindjen sot edhe sot një vjetë. Veq mu kujtu kështu, sa për me hi në temen që edhe pak që topin ma keni lojnë. Du më thonë, sonde pas kem me lujtë me topë. Me lujtë, pa lujtë, me lujtë me topë, thëtë Ilberi. Ilberi, të ju qësh keni lujtë? Volleyball në rërë. Se qishin shtru kretë rrugë të asfalt të Ilberi atje në Makërmal, ta kanë lytë volleyball në rërë, dhe i sa kanë përzi maltoren për mi bo asfaltin, e pëtim. Në që ato kanë shfridzu, hadit lujë shpe, a e ta merë, ka si, fap, nejse. Altrej Center është bashkëpunëtore emisionit Oksigen. Kompania për ndërtimin e banesave super kualitative, kjo ku bënë kjo vaki në Kosovë, ku praktikisht në Veternik. Altrej Center, kompani e njohër prapë ndërtimin e kompleksit madhë, Linda Premium Residence, që dita ditës përshkon të i zbukuru shtati, po vjen të i rritë. Altrej Center, du më thonë, e keni marketin të dera, pishinë në mbyllur po, sauna, a me të këne, më bo aty, pëdini shka sauna, edhe spa me qendër të fitnesit, të në atë mirët, si në kajdet hotelë, du më thonë, hotel, Linda Premium Residence, po kjo edhe ma mirë, sva banese e jo tja. Plus, në një komunitet si në Prishtinë është një ndër komplekset e para që promovon ekologjin dhe vedisimin e qëndrushmërisë në mjedis. Bonu pjesë e këti komunitet e në njërën për banesave në Linda. Në Linda, këni pa dhe reklamën, Linda, Nali Driter, Linda, dhe zma televizionin, Linda, a u bo mi ble për shumë allurën e thëmë, Linda, u bo gjiza me speca, se këna marë. E tjera, tjera. Telefono papages në numërin 0877 770. Aty
sigurisht që lajmërot dikush që ju mirë pret e pret bukur, edhe bisedoni dhe për zgjedhni banesën që juve ju konvenon, Linda Premium Residence. Faleminderit. Çokolatat mo pidi bro, bito, madella ku ta dim na atje janë prodhues vendor. Ka astrit. Astriti. Do të më thonë më na i bë do çokolatat vogla mikroskopike për astritin. A për Gjemilin do të më apru me traktor. Bo baj vet. Rubito, faleminderit shumë. Dhe vakia tjetër që ka bua në Kosovë, këto ditë e kaluara që po vazhdojnë me sukses, është hapja e 50 pikave të marketeve në mbarë Kosovën. Emnin e keni pa, depo shkruun, depo, çmime super, super, super të mira, reale, ta mënë të ju përshtat realitetit. Ajo, merë topin 2 euro, shite 50 euro, fitoj 56 euro, jo po 48. Kështu që, pse kanë sukses kompanitë serioze, sepse punojnë kadaldale bukër. Pse? Zdën me fitu shumë tipi. Dhe më thonë, është korekte për mi gjithë të gjitha 170 produkte i ka. Ka që është statistika, shumë ndërruar, shumë gjatë kësa jave këmë pas probleme me fyte, me ftofje. Kjo është një arsytim që e bujnë kretë konktartë, këtë marim e knu live, se jëmë ftof promë, a mujnë me CD sonte. Ja, pra. Mëse merë kon. Sa punin bagar brukta. Pse na duhet pas tërti shpirtërore? Mi la durët shpirtin. Se i kësha la politikalat. Me kof. Rap. Mrema jasht. Valla mrema i kësha la se jasht. Jasht, dishysht tu i la, ku t'ja gjollë dhe i parë pantolla për fudhi. Ape tu o fërku, dalin edhe i parë qera kadife kësi, trash. Ujit e posht, hashimit e nel. Qik, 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 qik. Pom të krejt. Ujtë e posht, albinit e nel. Ujtë e posht, isa qëtu, se mangat, tak, tak. Fatmirin, Fatmirin laju vetë, se më bëjtoj ty me t'la. Fatmirin, bëgjet edhe ti laju vetë. Kur shëm ka me t'pa la, albinin, e lava, bo, sa, t'u tërë, ku më qitë t'u tërë. Me ala dhe ato të komët, jo, s'ku kënë kere. Ramushin, o, Ramushin du të mapru i burët ma dhe moj se... Shpendin, edhe shpendin, merë shumë, e shpendu du të milion batlavat, jetë direkt. Kom? Ma si të kere dhe, po... Të ajgju sapuni, jo, se me karton kështu la, la, se ku më qërë sapuni, i mashtrova politikanet. Ku shë me të pala, vjo sa këto, këto la në vetë. Ujtë poshtë. Hashimit e nërë. Kjo ishte reklama ma gjata për depon. Vazhdojmë depo, se e lashën gjyse si kontar. Në fund vitit, do më thonë për një vjet, nëse bleni produkte gjërë në depo, për një vitit fitoni 680 euro kursim. Që ka thonë të umani, 680 euro bojnë 2000 euro. I bjenë qashtu, se si në mësu me fitu. 50 pika zinxhiri marketeve të sukseshme, DEPPO, duke thonë qarë, që si për para, në depo, ati që të shim në depo, ma lirë, është të vërtet. Vizitoni depo, falim dhe shumë depo. Se kemi këndu pro me smashini për të madhe, që ku të ndu në me piju i shpeshtëm, mu ka të erfyti. Urna darsëm kemi qenë pro më darsëm, një politikanë, në ka pas një jasi, nuk në dha parët heq. Po, me bom jo thonë, shkonit e nëjë fukarok, nëni, jo smuim të politikanat, këtë papor shkonit me knuk të akumëtartë. Se me spivyn, ma vonë, mi pështu pitatim. Paguja të atimin, vje politikanit, darsën, po që ti parët se kanë parët sa dush. Ta shtak shqyma i shkonit albinit nëjë darsën. Gjen nëjë djala, nëjë qika, nëjë sa, nëjë, se kam me në munal me nja. Hashimi, u dhe hashimi një është, ka me këta politikanë tonë, bishka i thmi?
Ilberi, për shkak tatimit, mi ik tatimit, për thot Ilberi. Kesh të folë dishka për veti, po hajtë. Kesh të folë dishka për veti, po mësë jëmë të ikë edhe unë tatimit, bërë. Që për deklarohë na s'kom pra. Kena më kënaqë sonte me një tip, është i modelit qiftin tam ma qënë me mallin, me më në madhe, që shëkom unë e, edhe Bugjovi shëkom unë me më në madhe, djetë. Qëto pisha grune e mësafirit. Njena hiu në Bugjovi i ditë në supermarket me vjedhë. Vjedhëm supermarket, bashkë në fund shkum të kasë, e thamë që se i vjedhëm qëto sa, duhet më pagu, tha që kaqë. E pa vishë dashtë abitut Bugjovi, që. Dhe në kina hiu me vjedhë. Mësafirit që vjenë është atraktiv, pytje ku shdënë. Është i sukseshëm, trajneri futbolit është problematik, vla problematik, simpatik, apokaliptik. Masnaj, shka ka dishka me tik, automatik. Veqe prekin automatik, a i vazhdojnë vetë. E tjera tjera, futbolist i sukseshëm, dikur, tash është trajner, mytët të përlami njerëzë dhe bashkën për qenë që si Alen Kërkuj. E qunë vetin baba. Tu bazun dhjuthmite vetë që i ka, më mashallah. I kemi fëmijët e vetë dhe bashkëshorten e mësafirit sonte në skenë, në publik. Ta është i t'jalisin fesatit, ty be tha veç fëllë, tha shka dush, tha shëllon e ty be asë disha me të vetë. Futbol mo, sport, ma pa lidhje, ta bëj nërvëz. Ma pa lidhje, ma, a ki pa vla lui 90 minuta, 2 ka 45, plus ka herë 2 pasë majtë që jo penalti, në fund a bot, a zbot i golë. Edhe ku ta bojnë gol, gëzohet aj, Messi, dhe me këbona gol. Për që të pun të kina thirë mërdoj. Sikur ku të kesh një që tash që keshë, të në më shku kështu, Justina me keshë, të mi deshë se, të në mi gjytë publik, rankoft. Për shkëp jë marë, ba është më safi interesant. Në skenë me Duart Rokitje vjen Ismet Munishi. Legenda është për besë. Ismet, a hekim që top. Orkestra për ty special me të nëru. Rrugës së për tremur, flisat poet, si më prishtin dhe dhejna, teri sa tresim, hajde krejnë në tash, o këndojna, po prishtin në të që, shumë e dojna na. Mësafirit ka këngë kushtuar klubit Vlasnimi nga Gjakova. Vlasnim! Vlasnim! Ismet Munishi, drejtor, jo që s'pidi shka trajneri dhe drejtori, po se do është të më thonë se drejtori Kosovës është Hashimi Albini. Kush është drejtor? Për ty, kush është drejtori Kosovës? Albini për momentin. Okej, drejtori Kosovës është Albini. Drejtor, jo po trajner i klubit Balkani Suareka. Urime, vendin e parë për momentin. Nesër na kur përgjirojmë, halo, kënimi lujtë të mërkurën, nesër i bjen me dritën, apo? Po. Sa kini me hupa të? Ki me në shape folë, se folë sot, e të shtunin ka njës që keshin nëse se qëllon. Ma konvenon edhe një pik me dritën, kështu që edhe mu kry baras, a me hupë nuk hupim. Muj me fitu ose me lujtë baras. Dritën, kose, okej. Drita në kofë se keni hup të mërkurën, se unë i smeti si me kënë të mërkurën në Kosovë, se keni apalojen,
Ismet, suksese. Falenderit. Më kanë dalë qelun, e që tash ne anisim të u shliru, a adon Balkanin e Svarekës shumë, a pse shkove? Projekti do me thonë është si në gjdo sferë tjetës, edhe projekti o konë interesant, njerës t'jo në konë serios, presidenti është një njeri biznismen i sukses shumë që bënë edhe bëmirësi, edhe investonë në sport, edhe Suareka ishë një vend që unë nuk kom pas shumë kontakt me Suarekën, po ishë njerës të kulturë unë. Jënë të butë, a? Shumë interesant. Majlinda, jë Suarekës te? Se datin të nisin e kena të butë. Kua se dati? Arjani. Arjani, qitë e pak krytë, sa do që ki qaqë. Ko ka i lidhën me dëgjusës, për bujka. Dë më thonë mirë të kanë pritë Sarik. Më kanë pritë shumë mirë, normalisht që dhe rezultat e ka bëtë vetën, kemi pasë sukses, kemi pasë rezultat. Edhe po nga shkon mirë, përjetojmë një moment shumë të mirë. A lëgarit si sukses tonën atë ekipit, i snetë se ta shko me të provoku, si jesë shumë simpatikje për kësi senet, ta adhëroj reagimin dhe trurin. Gjithmonë e kim rapa. Mirë mama, mirë se vini, falemderit që keni ardhë. Ismet, shato dokë që kjo? Dhe fasi kështu... Ndërko, stafi ka përgatit karikat, që i lbjerë atje. Koba është tifozi maj flakt i Suarekës, edhe është ikona tifozëris, edhe është shumë pozitiv, o shumë gjithë dojnë, dhe me thonë atje. Kob, a mujte? A pi dojnë një spetin të ashtu bo, trener? Mërë, të të lave në bëdë. Koba, adhurusi dhe tifozi maj flakti i Balkanit Suarekës. Koba, a dojnë mja bo një vand të mirë Kobës për qef atje edhe shefit të tifozve. Kob, a përshkojmë që tjetë, a qaj ku ka shefi për mdokët? Hadet e pak ma gjallë për Kobën, a i gërë me bërë njak. Në ka nërë për Suarekës, special. I svetat ka shku mene që ta bojnë stafi, se mu vonë më kalzunë, të nja kënja pru qita, që të befasi. Ma kanë lypë numërin e korabi, po që botë që si befasi, e kom menu që e bojnë a i pyti, ose lajmërot, kështu, që botë që si befasi, nuk e kom pritë edhe pak, jemi e shtërbesim, dhëtë me pranu. Falimderit, i svet, stafi, i svet, patëm qep me të nëru ty shikusin mas pari, që bja pasëru emisionin, ty... edhe tifozët e Balkanit Suarekës edhe cili do ekip tjetër të Kosovës. Hajde tash, mirëmbrëma, mirë se erdhët mikrofonin ekip për me folë. Mirëmbrëma, ju përshëndes gjithve, ju përgëzoj për këtë emision shumë të mirë, e për cial me nënë Suarek, e përshëndes me legendën tonë Ismet Munishi, nënë Suarek e thirëm Ismet Baba. A Baba, a? Da, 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 da. Shrymër se e ka grunën publik ki menë në shëpë folë mërdoj. E pse Ismet Baba? Ma vune vesë Ismetin, pse Baba i thot vetit? Po, në konsiderojmë që me ardhen e Ismetit në klubin futbolistik Balkani, jemi këtu në vend të parë në tabel, që nuk jemi qenë asë njëherë, po duke pas parasysh edhe investitorin Arsim Gabashi, presidentin tonë Balkanit, a i ka investu, do më thonë, mjetet e ti për klubin sot ku është në vend të parë, po ashtu edhe Ismet si trener, shumë i sukses shumë në ekipet si që ka qenë Lamkos Kosova, po ashtu edhe në ekipet tjera. Andaj me merit të dy këtyve njerëzve, sot Balkani është pozitën e parë dhe nuk e lëshojmë. Apo, a? Ismet, tabela, do më thonë, e sot e marte, hala po u bënë ndeshja Balkani drita. A ka me vazhdu që shtu e parë e Balkani? Besoj që ka me vazhdu deri në fund. Deri në fund? Deri në fund.
Tifoz? Na që ndroj mas babës. Mirë. E nona, kini jo? Po. Kua që s'pishojme, a s'pikalzon kë? Nonën e kemi lonë shpi, babën e këta. Qe, që shfar babë e kam shelë grunën shpi, del vetë me këta mushataris. Falinderit Tifoz, ndërkohën nësë kujtojt nëj pytje provokoni Ismetin. Jo, në kem një dhorat për ty edhe për Ismetin. Dhorat e ty, besim do të jep i madhë. Koba? Koba. Hajde Koba! Koba, bjeja shoket jetë qëta? Le Koben, Koba din vetëm, në gje vetëm, dënë vetë. Hajde Koba. Falinderit Koba. Tja kalzej publikut. Që dhërat nga Koba. Edhe? Qëkjo shka është? Zullutëm letonë. Ta lezojmë një ftesë. Inderuar, ftes, inderuar i besimdina, jeri ftuar në ditlindjen timet 14 me datën 13 maj, 05, apo, e mërkur në ora 8 në sheshin Fadil Vata. Kjo ditlindje organizojmë Tifo Grupi Gjebrailat, orda juaj në ndëron, me respekt, Bujar Golopeni Koba. Ki ki ditlindje, Koba? Koba, sa vjeshe për buat Koba? 14, a? Ani? Unë e 4 të momës, për më jetë zoni. A që jashesim në e kuja, morri malirë, apën frilë, e bojmë në e kombinim. Falinderit, Koba. Tifozët! Dhe, Koba, bojmë shka dush. Falinderit, po ashtu u kemë edhe një dhorat. Nasi Tifo Grupë për ty besim. A peta? Po. Auha, ismet zikë shka të firëm ty? Na, jem qyteti vogët, po jem e me zamërt madhe. E dima pjesë e shqiptarisë, më bërë. E dima dhla. Ja ba këta këta, këta kokën si më konë Gjakovar, kavalera. Ashtë verë kuqe? Gjebrailat. Ho, më kjo jamën më të shashtrisë. Që shtu është pitë madhe dytës. Apo, ha? Në kohë në okupimit. E Gjakova që që ka? Kuqezit e Jakovës. A, buka, kuqezin, dishit. Pa tjeta. Qa ka këtu ven, ha? Oshtë ven, po. E pi me Ismetin a i natë ku të hupni. Jo, asë në natë. Mi që të cu? Po, ashtu e kem edhe për zotërin Ismet Monishe edhe një dhorat edhe për përfundoj. Me se lodhë një babën, unë ja qëji. Kone i befasi këtu? Pa, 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 pa. Ismet, të fozat tuaj. Falinderit shumë. Mirë, e ku të shkon të ashtë Ismeti që kësja koza natë mi ndru klubet? Ku të shkon Ismeti në nëj klub tjetër, a do një mi thirë njërë kanë në apra baba? Për një 20 vjetë e thirë mi baba, sa është 20 vjetë Balkan. O, Ismet, se pas kanë manë më të shu? Asëm nuk mendoj kur me lëviz, sepse kryohet një kimi me drejtus të klubit, me skuadrën, me qytetin, me tifost, edhe me thonë drejtën nuk është që s'kemi pas oferta, gjithmonë e kom njëftu edhe prezidentin. Mirë po, duke qenë mirë njës, që në një moment të karjeres, ku nuk jëmë konë ditë të mira, dhe me thonë, sepse gjdo karjera dhe gjdo profesion ka ramjet e veta dhe ngritjet, në momentin matë mirë kom ardhë trener në Balkanë në Suarekës edhe do t'jem gjithmonë falënderus. Ismet, e kënaqëm, baba! Ismet, hajde ta shka daldole, ma vonë këna me folë. Jo mërë fillë, më spritot t'i fasë të bashortja Ismetit, ta vesim, a ofër lëtore Ismetit. Ofër lëtore si futbolist, o marakli futbolit. Shfa popli ma për kështu? A një ofër trajneri, pra. Ta shkjo dhe ma kesh për bja, Ismet. Mi më rëma zoj mirë se kjo arë. Mi më rëma, si qëni mikrofonin në sama ofër në të gjërë. Falim dirit. A për në kalzon e emni një herë, Ismet, a e din ma emni? Lojtora trener. Po, emni, a e din. Po, flutra e ko. Flutra, e, mirë që të kujtu. Për shumë shumë ndru klubet. Flutra, për qërë ma shumë si lojtora, si trener. Si lojtor, nuk jëmë konë me Ismetin.
Kur i na bo bashk, Ismeti veç ka fillu karrierën si trener, edhe e adhuraj. Si trener, si trener. Adhuraj, po. A përcel fruta, a përcel futbolin e... E ku përcel edhe për para. Po? E përcel edhe tash, po lujt e Ismetit me shumethe. Pse? Të piskat, këtë të shajt të bo. A është i njëti ku të vjenë në shpi që ashtu të piskat? A bërtet në shpi? Kur fitën, kur fitën nuk e lenë asë kryesia dhe shokë se lojnë me orë në shpi. Vesh kur hupë, se di apë ju ikë, apë vjenë bëndë. Edhe shka... Asë me prezën ata. E kur vjenë shpi pas humbjes, a si letë si në stadion, a si me tifozë kështu që i dënë, me ty. Qka me të thunë, Ismeti aqë shumë e dënë, ju vesh balkonin tash, po gjdo klub që është, edhe na kena fillu vesh edhe une, edhe Anila dhe Diego, i ruhemi. I ruhem shumë. Po po, se. E përjeton humbjen. Kartona, aman t'i flutur kartona që më bukë me gabuvet, me t'ja apja 2-3 kuq. Ma e për një ide shumë të mirë, ko me fillu. Kartona t'heke, që kjo pak si kështu, ta shkyrë karton, karton t'heke. Mësoj, mësoj, të të zbinë, mësoj. Që të shkytove t'i mësoj. Për të mësu se, flutur, me cilin ekip je kështu të zemrës që ekipu që zgudzën mi afon Ismetit? Unë e du Prishtinën. Ha? Jo, veç të jo, po këmë thonë edhe ma herë. Dhe shto pas ke pas. Normalë është që e përkrahe Ismetin. Edhe tash, bojna tifo për balkonin. Bo, veç, me bo me lujtë balkoni me Prishtinën. Pa e më shef, as një herë në zamër e këmë Prishtinën. Orkestra, demokraci, që e demokracia shkosh? Ismeta, për bjej natë. Bol, vetë s'pa kam që a me bo. Qështë për kisha me bo, bo është trajneri një gruje qeter, shumë për thjeshtë për kjo. Lutër, faleminderit shumë. Faleminderit. A kina i pyetje për burin, hajde. Hajde se unë e të sa një Ismetin, kjo është shumë i hapën me sigurinë edhe ti. Jo pyetje, një kërkes, kur fiton, me ardhme një herë, me në agzu edhe neve, jo vesh kur hupë. Gësoj më i herë. E ku për vjenë 5, Saba? Edhe mi kërku edhe kryesisë edhe tifozë. Vele ta në alinë ose kur t'hupë. Më s'na vjenë, më shë nërvozë. Ismet, dush mi balansu pak sadat. Ku të shkon gëzu, shë më shpijë dhe kërja gëzohet. Qëri që është janë gratë e sodit, apo kuptam? Sa gratë më i ki, gratë e sodit. Sa gratë i ki, gratë e sodit. Vesh një e kom. A ne, që është gruja sodit, thuj? A beshe, ne mi s'jën dëbon horë. Hajde të shkija. Jo më horë, kjo është ofertë, si ekipet që t'japin ofertë, a kjo më dhëtë, kur t'jek zushëm, hajde në shpi. Bëllë më rej folja rejort, kur shkojnë a rej më s'fënë që një më shati që fare i. A beshe, s'... Lutër shumë inteligente dhe gjithë kime pas jetë lumëtur. Falem dhejre. Se për fëllëshe haptas edhe qashtu du t'ja bo armikut gjakatarë. Vajza, Ismet? Anila edhe djali Diego. Edhe djali Diego. Diego në kena përmenë kërë ka qenë Ismeti vjetë në quiz. Diego, ose Anila, a ka në ajo një pritje për babin, ose për... Që mi bjenë, për babin ose për babën? Ose për trenerin. Ose për trenerin. Anila, a këshu oksigenin t'ja për cilë? Pak e heqë. Pak. Pak, bërë, dhe minutën e sot. Qa, hojë nga mune, Ismet. Okej, për Anilën dhe Diegon. Ismet, qërë, ta është me folë, mas po e gju profesionalet futbolit, une nuk jëmë në jadhurus. Kobë, mësja përsh një qefin Kobës. Kobani dëshirë. Qëfar dëshirë ka Koba? Vashmendasës tonë Majlinda, si ka që një shalë tifozë. Qu Kobë, falja Majlindes, hajde Majlindë një Majkobës. Vazhdojni, që e vlak. Pa, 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 që fa këtë fosë më kohën ta? Mëndë që ka mani. E, marë babë. Ani që pi presim... Bravo, Koba, bravo! Koba a bërë pi zemës, Koba këta, se me këta e kena lalu, mi bo, Ismet. Neve shas në kahije, kush për qoti parë. Koba si kahije. Koba si kahije, pa naturale, pi shpirtit. Na e bojmë do vetë artificiale, përdin, vjedhin, fund për promë, jëmë patriot, s'ka. Ismet, pse baba, unë e di, po pse? Së di më rësullet.
spontanisht, do me thonë, nuk e kom nofkën prej futbolit, mirë po, Masanena ka fillu mu transferu edhe në futbol edhe, me thonë drejten, sport i lyp vetbesim. Vetbesimi i teprum, ka nere, kalon në arogancë. Edhe, unë e pranoj, edhe krejt njerëzit e sukses shumë, do me thonë, edhe krejt njerëzit janë pak me vetbesim teprum që deri në arogancë. Apo kupton se është, mi thonë vetit baba, është pak nuk është e mirë po, kështu ka rjedhë, kështu ka me, tash po mundohë me majtë, besim. Maje, vishë bolë të kohije. Edhe i bjoj e thotë vetit baba, unë e besa kaj herë. Ta shumë bomë shumë baba. Keni drejtë, edhe Ilberi ka drejtë, profesionin e dhejtë është baba, edhe tim profesionin të një baba. E nuna so ka dijet për vla. Qita ku mi gjithë qita. Ismet, pse ki sukses? Jam shumë i përkushtu. Edhe kom përkrojen e bashkëshortës të familjes, të pa rezervë, edhe me flutrë njës që këtu po kemi njët shumë të lumëtën edhe monona, kras me konë treneri mirë, monona me konë babi mirë, edhe monona me konë buri mirë. Na e kemë një mardhonje të shkëllqyshme. Bravo. Që është të ndërtume me shumë besim, edhe kemi shumë dashni, na halojemi të kalu me flutrë. A po, a din të qëpis? E din. Je i përkushtun, a ti disiplin shumë? Kam shumë disiplin, në skuadrë, kom shumë disciplinë, punoj shumë. Për mu menojnë që jam motivu si mirë. Motivu si mirë, po. Po kur së munaj tjetëri me nga, motivoj e sa dush. Tjetra, më ka një mund karjerë se i kom punu krejt punë të në futbol. Jem kom futbolist, agent i futbolistve, që kom bu në dërmjetësimin e futbolistve me shkune për klube tjera. Jem kom drejtor sportiv, ndim strajner edhe tash strajner. Edhe një ake arru, je konë, ose je ende edhe zbulus i talentve, shta se ta, e ta agent, po edhe zbulus. A jom ka një mu shumë se unë kombo scouting, do me thonë e kombo scoutingun e talentave tri, edhe shumë komponu për me mësu scoutingun, për mi zbulu, për shembul me pa një talent që nuk e shojnë këta tjertë, unë e vrej. Qështë e vrejnë të isme? Parametra. Jam pozicionet e caktume, për shembol lejtarë të ansorë du të me konë të shpejt, me konë edhe të fuqeshëm është haloma mirë, me pas edhe qëndrushmëri është haloma mirë, teknikë, dhe me thonë jam parametrat. Qëndër mbrojtësat për shembol me konë gjatë, me pas koordinimin e mirë, ta shlipët edhe shpejtësi dhe teknikë, sa po futboli shumë i shpejt edhe ndërtojnë akcionet prej mbrojtjes. Me parametra i selekcionoj edhe nuk e respektoj mendimin e mujnë futbolistat më smeljujt me një skuadrë, po onë jam i bindun që ajo është futbolisti mirë. Në basë parametra. Milot Rashicën? Po, Milotin e kom pasë futbolist, ka qeni futbolisti shkëllqyshëm, kur i ka pasë... Miloti ka debytu pa i botë 16 vjetë, në atë kohën kom qenë drejtor sportiv, trener ka qenë Luan Prekazi, Vushtri, edhe pas taj pas Luanit kom ardhon, edhe kemi vazhdu me Milotin edhe jam shumë krenar që kam ri, ka bo një karjerë tjashtë zakonshme. Edi, dëgjesha i smetin, të përmen shpesh Milotin, t'i shisha... Qa o bo më shtu? Për besi smet asun vishë flati për t'na që ka drënë, Qa keni më shtu? Ha, si në stadion për dërmën abo? Për besë nuk përdi. A të gjëru, a? A të skurgjo s'kela, a nja? Bina të pëndej po është qëto? Në dhe është kështë të një në më në gërë. Ismet Punishi. Live. Besim dina, live. Falimdejt shumë. Ismet, sonë të lamytën me fasi pasha ty, së këmë di që përdoj bivora të samë. Hajt, babë! Hajt, babë! Kur e këmë thonë shtini dronin ma në studio, se e kemi edhe dronin? Tje, kur t'jo fatë kujtë të tëre? Shkollë, s'ma mërë me hadë, rënë, hadë! Keshë për fjetëronë kjo, hadë, rënë, hadë! Oshë në e njëre të omojtë! E s'ma lëgo? Mas mavaz?
Ta përplasi për tokët, ja hekim baterit. Nësë në vëzë, ikë atje, Ismet. Shpilojmë qëtu se si dhjetë të në. Shka në botë, lene marë atë, përdo me zhvillu ma vetë me njëmë, përdo me provoku, përdo me shli me piskatë që shpishket, për shka pisket në për studio, vëllatë, ja, i mirë. Së kumë patu për la me gjënë. Së më nëshme duru? Piskama është... Ma mërmenja vyrtyti njerëzve të sinqertë edhe njerëz që spajtohen me realitetin, që këtu të na kemi probleme, sërsh që s'kemi probleme, në gjithdo sferë, edhe në futboli kemi problemet e njejta, dhe tash janë dy rrugë, me shtri qafën, mu pajtu, ose me piskat. Oke, e me shtri qafën kuj duesh mja shtri qafën nëse duesh? Pa tash, mja shtri qafën sikur në gjithdo sferë, me thonë ata që janë naltë, dush me ushtri qafën atyne. Shtë është besim? Në e rast konkret, Ismet, jo me emna, veç situatën, në gjarjen, ose në e analogjime. Jo, po, na si popull, sepse na do të me luftu servilizmin. Servilizmi e mytë kreativitetit. Nuk mund me konë ti kreativ kur je servil. Kur heqë? Kur së mund me konë. Edhe na kështu i kem punët, sepse na i kem fajet kështu. Unë nuk pajtona, asë njerë nuk pajtona me, unë nuk pajtona me mentalitetin që i kemi na. Jo me dikur që na u dheqë, për shembol, në gjdo sferë, na du të me ndryshun mentalitet. Që është Ismet? E, po tash, na du të mu bolë luftarë matë më dhajë. E përfollë në gjitha sferat e jetë, në gjitha profesionet, apo? Në gjitha sferat, nuk pe kapi veç futbolin. Okej. Të na është faqë fenomen, për shembol, po iki njerëzit. Unë s'muj me kuptune, unë jëmë këthy krejt botën ko mujt me jetu, jëmë këthy në Kosovë. Krejt atë përvojen që kom fitu jashtë, që kom lujt në 6-7 shtete futbol, edhe kom pas andër, bili kur kom lujtë në ka qenë Kosovë e kupune, kom pas andër me ardhë në Kosovë, me lujtë në Kosovë, kom lujtë për reprezentacion të Kosovës. S'kemi qenë pranu ma tërë. Tash jam trener edhe këtu kontributin, këtu që onë shekullin 21, ikin njerëzit për këtuit. Kjo është tragedia më e madhe që mund me nga zgjetë neve, sepse te këtu je besim dina, ta njoj ma halën, ato, atje je numër 42-shi, atje je azilonti numër 54. Pa, me numër. Ski identitet. Ska e me në tja. Ski identitet. Hajtis me zhvillo që tem, s'ka lidhe, folim edhe pa futbol heq. Qëta me numra, me identitet, që pëthu pse pe ikin, kush ka fajt që ikin njerëzit? Na vet i kem fajt. Populli. Populli, na vet i kem fajt. Na jem ata që këto e boj ma mirë. Qështë e sper? Do të me konë matë fort, do të me punu ma shumë, do të me pas karakterin matë fort, edhe mësë mi marë dukunit e kësia në krejt ankome, kur të vim një pozit, bojmë si kur a i tjetri. Edhe ashtot, kur të vish aty, bonu pak ma ndryshe sa i tjetri. Shumë më ndryshe. Bono, fillon me pak, do me thonë, ndryshimi fillon me pak. Edhe unë kom shumë shpresë që, mu po më vjenë mirë që pisho këtu, rininë. Studentat, këta do të me konë ma kreativ, do të me konë luftarë ma të mëdhaj, mësë mu pajtu. Edhe këta janë ata që i mujnë me bu venin ma mirë këtu me që venin për para. Sepse na, generata jonë, kemi dështu besim. Na kemi dështu keqë. Me fajnë toni smet, apo... Rethonat krejt. Do me thonë mirë po, na... Kosova du të me konë Zvicër. Po, unë që shtu ku me nu, që ka me bo. Kosova du të me konë Zvicër. Edhe kur asë një herë nuk mëjmë pajtu me faktin që këto nuk mundet më jetu mirë. Këto mundet më jetu shumë mirë. Kemi klimej, kemi tokë, kemi lumej, kemi male, kemi rafsh, kemi krejt. Po përbes, rini. Rini në kemi resursin njerëzore, kemi matë mirin, nuk ka në krejt botën e kom shetit, nuk ka rini matë mirë dhe nuk ka njerëz edhe matë bukur, edhe ma inteligent. Edhe dali njashtë bonë sukses shumë, pëse vlasë po bësh këto? Se selojmë në një tjetërin? Po pak me ndryshun mentalitet. Jo që selojmë një një tjetërin, po ka shumë faktor, për shembol të na... Të na sa dush je i zoti, po se pate dikon që me të shty, këta studentat e din shumë mirë, këta nesër i krymë për shembul punat, e kam problem me gjithë punë, ja do të me jim një parti, pëse vlas nuk mund më punësu njeri pa u konë nas një parti. Për shka nuk mund me jim punë si njeri, me punu
në posta, dikon, edhe s'po du me kon parti. Po, do më thonë të ashtë i përdu që politika i ka faje këtu. Krejt. Se dhe i po është ta na. Edhe krejt, jo veç që... Po edhe politike në shtinë na, në popull. Po. Po na pizgjellim ata, ata nuk jenë orë për Japonisë. Shqiptarin ata. Po, pra. Na pizgjellim. Po. Na pivotojmë. Edhe do të me këqyrë. Do të mi hapë sytë. Që sa mirë për ta të smete. Do më thonë e kryin edhe... Normal që është gënjen edhe ikin. Edhe u hi u bo mentalitetët që dush më konë me një parti. Shembol konkreta, do këm na si emision, a do këm i sukseshëm, mesatarisht, a i pa sukseshëm na. Ju si emision jeni i sukseshëm se jeni ma ndryshe. Po. Jeni kritik. Po. Edhe gjithmon i trajtoni tema cilat jenë aktuali. Do më thonë që jemi të sukseshëm. Po. Paka shumë po. E, po. Pa parti heqë, kursin akon të përzin. A përshë që po bëjka? Si shembol, bon. Po bëjka. Bon. Hajde të bon një thirë i rinis, ti e me vjetër son, bon një thirë i rinis që bon më s'mu dorzu, bon më s'mu dorzu. Bon më s'mu dorzu, do të me logiku me kry, do të me analizu të gjanat, do të me atrasu rrugën vetës, do të me luftu. E po është një fjalim të Schwarzeneggerin të kalon shumë për shtypje, a i s'pe analizaj ke planin B, heqë, s'kesh njeri plan B. Veqa. Veqa. Shka tha? Po këllë e kom dështu, tha ka njerë, tha. Po. Po, apet thonë e veç plani në e kam. Nuk hargje energji, thonë e plan B. Shumë interesant më do, këthonë e kom body lifting ato mi që pesha të erona, fa jo më nuk kom arrit sukses, nuk kom arrit, i ka lëzëj 3-4 dështime. Po, tha jo më bo kampion i bodybuildingut, tha se kom besu që i bona, jem shku në Amerikë, kom besu që i bona, ju le Hollywood, ka tha filma, që kom gjiru, tha që s'transmeton kur. Mirë, po më la për shtypje që njeri nuk po argjej ka energji vlo për planin B, heq. Veç qatë. Shumë interesant. Ismet, shka qeter me ty për posë kësaj. Diego, djali emrin e ka. Pse? Diego Maradona, për mu, njerëzit kanë shijet e veta, është lojtari më i madh në botë. Ma i malë se Messi, a? Ma i malë se Messi. Mbasi e profesionist, hajtë karakteristika, se kemi këtu plot maraklit futbolet, e kemi në regjini, kemi Ilbenin, Arbenin, Astritin, apo? Maraklit futbolet, hajtë karakteristikat, që kanë ta kundërtejnë e të reagojnë? Se Maradona ma i mirë se Messi? Maradona e ka fitu kupën e botës, me një ekip që okon ekip mesatari Argentinës, edhe e ka kap kupën e botës, e ka që të shteti vetë në Argentinë, shpallë kampion bote. Lejtarë që nuk shpallën kampion bote, une nuk i zo serios. Mujnë me konat, a me lujtë lojnat vogla, mujnë... Edhe emisione ka oksigen, ka spipërmeni doa, po kupëtan? Po. Oshtë me nivele, edhe futbolin. Niveli ma i nalti i futbolit, oshtë kupa e botës. Kupa botës, okej. E Maradona, une e mojnë me në shumirë, edhe plus një kupë tjetër pak jabojnë me hile, po pak jo shumë, se shumë kolla i kështë që dy të shpia. E Messi, për më bolej të arimat, do të me kapë një kupë botës me qënë shpe. Shka ka faj Messi nëse se ka ekipin e mirë të Argentines, po flasë? As kjo se ka pas ekipin që ashtë mirë. Kame ka pas finat kohë, kërë bo kampion? Kjo e ka pas Kanigja... Kanigja o koni mirë? Jo, Mario Kempesi është para këtina. Jo, Kempesi e Ardile, se këta e në para këti. A e 78-ën. Pa. Kjo e ka pas Claudio Kanigjen, Carlos Bilardo o konë selektor, Gojko Shea o konë portier. E ka pas ekipën, po nuk o konë Messi, e ka ekipën matë mirë që tash me Argentinë. Okej, e pse kajtë trajnerat e botës e lafdojnë Messin, veç Ismet Munishi, i thotë jo, Messi. E këmë një, bile kemi ditë me këta, këtë morinë, nëse i tupi që atë në Gjakov, fas din gjoj, Ismet Munishi. Pse Ismet kajtë e lafdojnë Messin, ti... Qa? Urna? Kush është me Realin? Po Maradona ka lytë në Barcelonë. Shabin më ata. Kretë armiqë i kisbet, për të kalzej që ata, kretë armiqën, kretë janë kundër teje, ti më Real, ata më Barcelonë. Veç, kur të flasim, kush o ma i mirë, kush o ma i kesh, na do të me folë me të arrituna. Nuk, jo me folë lafe, jo e ashtin në nërmjet konve, e boni kështu, e dribloj, do të me folë sa kupat botës i ka, sa trofej ka, po lejtarë, serios, Zidani e ka kupën e botës, Pele e ka kupën e botës, Ronaldo Qeli, e ka kupën e botës, i vjetri, Nazario Dalima e ka kupën e botës, Messi se ka, Maradona e ka, Messi se ka. E ka qampionësi që i vjenjë në të të nërë.
Champion za Real Madridi për vjet ka një emer, do më thonë 30 me rënd. Çfarë na çije kanë? Po ndoka që kanë Messi në lakë që ta ilbire këta. Non stop e lavdojnë. Messi, Messi. Është super lejto. Cilin e kështë marrë ti me pas ekip mundësin Maradonën a Messi në top formë që e në dytë? Balkan Suarekës. Mi abo Mesaj, mbi emnin. Unë e kësha marrë Maradonën, se Maradona në Napolin e ka bo kampion. Ja, s'pas ka kush, Maradonaj, Zulfi Maradonaj, mi andru emnin. Për e ki edhe mi mbrojt emnin që ja kënë gjitë djallit. Bënë edhe i djalla, janë gjitë Lionel? Jo. Qësh ja kështë në gjitë? Unë edhe Diegos, jem konë dyshime a mi alonë emnin Fadil a Diego. Emnin Fadil për hirtë legendës? Fadil Vokri. Ani që është të zoti që bëhet Fadil, a është Fadil i lëtoj maj mirë shqiptar? Po. I gjitha konave? Po. Qfar karakteristika ka pasi smet hajë si trajner? Fadil Vokri, për këta që nuk e kanë mritu lujt, se unë e kom fillu me lujt futbol prej Fadilit. Na e kemi pasi dollë. Po. Fadili o konë me krasu stilin e lojë sikur Kun Aguero i Manchester City, do me thonë. Ai, unë e këshyri ato vetëm që i ma qënë mallin e Fadilit. Në stil. O konë lejtar shumë i shpejt në 10 metra. E ka pas shpejtësin e jashtë zakonshme në 10 metra. Që është rëndësishme në futbol, apo? Shumë e rëndësishme, është forca eksplozive, edhe ka qenë jashtë zakonisht teknik, ka shutu me dy komt, edhe ka lujt me kry. Edhe o konë shumë i fuqishëm në komt. I fuqishëm në komt. Më kanë tregu lejtar se kom pas rastin me nejt me lejtar që e ka nërujt Fadilin. Tha, na i shkëjshim u vrojshim na. A, lejtar kundërshtar? Lejtar të kundërshtar. Jemi taku në për në Slovenia, jemi taku me lejtar të vjetër. Nizrael ki lujt i smet? Kom lujt në Izrael, në Ukrajin. Po. Kom lujt në Sloveni, në Turqi. Po. Shqipni. Në Shqipni. Edhe në Gjakov, si shtetë qeter. Edhe në Gjakov. Gjashtë shtete, po. Shteti i shtotës Gjakova. Po, shka theshin i smet për Fadilin? Dy virtyte, tha i ka pas. Kur, tha, nuk të ka thonë pse ma mshove. Virtyti i parë, tha, kur so anku. Edhe e dyta, tha, i ka pas, tha, kom të qelikta. Kure ka fut, tha, topin me skonve, nuk ka pas, tha, nuk ka pas birnone që ja merë. Vetëm, tha, ke mujtë merëzu penalti, ose ta ka dhonë gol. Edhe është e vërtet që Fadili o tonë. Tjetra, tjetra, që është interesant, në kohën e rilindjes të mas luftës dytë botnore, të renesansës, qysh dush me qujtë që e pejshtë 84, të zdejtë 81, që e kena pas një... Për shqiptarë të Kosovës. Për shqiptarë të Kosovës. Një ndër njerëzit e pakt, për shembol që jemi mbur, o konë Fadil Vokri, o konë Bekim Femiu, kemi pas pak njerëz, edhe na jemi mbur me ta me plot gojen. Fadil Vokri ka arrit me lujtë edhe për reprezentacionin e Jugoslavisë. Edhe për këtë arsye, është i pa përsëritshëm. Mujnë me dalë të lifar lejtar. Qëfar e do, mujnë me dalë mirë, po fazën, në atë fazën kër o konë Fadili, edhe ato që e kam ri Fadili, na kemi lujtë në Ligë Sport Jugoslavis, o shmush stadioni, nuk ka pas fëmi që se ka pas fotografinë e ti në shpe. Edhe për këtë arsye është, tash, piloj ma nash kvalitetet si futbolist, po edhe kvalitetet njerëzore i ka pas të jashtë zakonshme. Në më thonë, futboli është talent mas pare, apo izmet, mas taj shumë punë. Po. Dysh i tresh, kush është për shqiptarve? Ka shumë futbolista, është mund pëlqen Gjaka. Graniti, apo? Graniti. Graniti. Graniti është edhe Gjerdan Shaqiri, pas taj vinë Miljoti, vinë këta djemë të Vedat Murit, që ta shpona bon krenar. Pse thëmë Graniti, se ka arrit, dhe me thëmë familja tine në shku me qanta, se ka nikë pej sistemit, pej represionit. Edhe familja Shaqirit i kam përzon prej punave, ka qenë situatë jarë zakonisht e fështirë. Edhe me një shtetë tjetër, prej refugjati, me arrit mu bo yllë, është, do është me pas vyrtyte kogja të nalta edhe të rala. Edhe bukur si do filmat mirë, ishin dalë me realizu një film që pikrish për një yllë, si që është Graniti ose Rita Ora, këta kretjen të iken për këtu ujtë, mi bo një film bukur edhe një kalëzu botës që.
E jo na më ushty politikant nërveti, jo ti, jo unë, jo ti, jo unë. Na kemi bolë po përbes. Një film të realizun bukër për një refugjat shqiptar që ka rritë majtë e botës, që ka lëzën që ka këtu shumë potencial, po spehima ne se këtu vishë mesin fjallë dhe nuk realizohet gjo. Ismet Munishi! Ismet! Maradona dhe Messi, tha Maradona, Hashimi dhe Albini, cili o malojtar? Qëre... Malojtar. Qëre besim... Te dytë janë lojtarë të fortë, mirë me veshën fille. Pa, okej. Okay. Apo kuptan. Cili në kështë marrë në ekip? Për stazat gata, për një loj? Për mu kualifikum kampionat botënor. Për kampionat, edhe një marë kupën. Për kampionat botënor, a? Po. Me thonë drejtën të dytë i kësha marë. Nuk ka vatë një smetë, vishë një unë në majshën prahën ti. Vishë një. Ja, se thonë me argumente pse. Hajde, analizë. Se kjo është edhe analist, e keni pa, si këta analista të qërë, edhe kjo është analist i futbolit. Me mujt me bo, për shembol, me marë virtytet e se kështu bojnë edhe në futbol. Na i përmirsojmë lejtartë virtytet që s'kanë, i përmirsojmë. Ja, përmirsojmë koordinimin, po. Me mujt me marë dyqysh Hashimin edhe Albinin, mi bo bashkë e kështu mbo një super, super politikan. Do më thonë Hashimi... Edhe Albini. Shka i kështë hek Hashimit, shka i kështë jap Albinit. Ha! Ma shumë keni marë kartonat kuqë si trener apo si lojtar? Si trener. Si lojtar jëmë konë... Si lojtar jëmë konë me sfushori, disciplinum, si trener jëmë pak ma... E kur lujtë e kështë të ti, bolmiru e kur... Te që më martu. Apo, trener gruja, a? Okej, okay, falim direjt regjia, nëse keni pytit drejt për drejt bërnja i smetit se është edhe trener, po edhe lojtar i mirë në emision. Albini me Hashimin, mbrojtje, sulm, ku? Hatë të bojmë një ekip me politikan? Oshë kreativ? Kënë pëndojmë në gol? Golman? Golman, dikon të LDK se janë ma pozicionale ta. Du më thonë, ma pozicionale dhe po. Diqysh kanë marak shpinën mi pas, sigur. Sigur, të kërkon ma shpinës mës me pas. Kënë pëndojmë atë? LDK-s? Isën, Vjosën, Lëtfi Azirin, Agim Veliu. Agim Veliu, minister i punëve të mandsh, pa? Agim Veliu, golman, numërin, sa në shbinë, sa i shkën? Ne, numër ne. U kryj, Agim Veliu, nisë janë nga Agim, ki me lujtë. Agim Veliu, golman, numër ne. Shka përbohem ta, shismet? Qendër mbrojtjes, po? Dohet aty pak ma të ashpër, dohet kronë e luftës. A, Ramushi. Ramushi një qendër mbrojtës dhe i dytë i mund me konë Fatmir Limaj. Do më thonë qëtu shkojnë qëndër mbrojtësat, da? Po, qëndër mbrojtësat në aty në qëndër. Qëtu? Po. Qëtu? Edhe qëtu. Ramushi qëtu? Po. Me Fatmirin? Po. Okej. Fatmiri... Fatmiri pak majlodhen, bëq. Jo, që jo qëndër mbrojtës, jo. Jo, bë është në krasë, se Ramushi ka ushtrua, ka bo. Po, gjithë shkojnë, njoni është, njoni do të me konë ma i fort, tjetëri me dhe qëma. Një i fort, një i meqëm. Një është ata Ramush. Okej. Okej. Që të vizatujem që të shikus të ndërruar? Mimozën e këshumë shti bek djath. Se do të me vrapushëm, do të me vrapushëm. A, me lujt me trener, ka me fiston? Jo, jo, normal që ka dhe futbolistët që luin. Po, normal. Normal, me dres, me shorëce. U, bo, Mimozën në katra mushit, a ka... Po tash me pas mujt, që aty i bjen begje djallë, do me thonë katra mushit. Që të tëmë, okej. Që Mimoza kusori lila, po du të një shru vish Mimoza këtu se si janë zemëtum. Mimoza kusori lila, a kërë dhe dhe. Okej, që Mimoza, numër sa? Numër 2. Jo, Ramushi me Fatmirin? 6-5. 6 Ramushi? Po, 5. 5. A i, du më thonë, 5 vete dhe progë, në kalon me 5 votat që ka pas Fatmirin, apo? Ramushi, sa i ka? Sa, dhe potet i ka? Ok. Mimoza? Numër 2. Vekit djallë. Publiku edhin 99% publiku të din që oksigeni nuk ka, përmënaj, përgatit në edhe kjo është një ndërto, përdu mi pa kreativitetin së është kreativ. Kështu që du të mi duar të rokit këtë lëgë. Ismet, shto të mund me mozë nëmërën? Dë. Dë. Nëmëri dë shto shpana. Nëmëri dë shpana. Falë, së di futbolin, edhe më do këtë sport shumë palidhje, nejse. Bek të majt. Që tu? Ta është du të me gjithë dikon të majt. I mat... Ganimetin për propozane? Bon, edhe ganimeti bon.
Bon. Po të lejë opcion tjetër? Po bëmëndaj... Isha tu e kërku ma një move, shumë falem deri. Shkojna me Ganimeti nëmër 3. Nëmër 3. Ganja. Da, a përku e për të kësë, deputetja? O, kruj. Nëmër 3. Nëmër 3. Okej. Shuj se kena punë që tofë. Do më thonë Fatmiri, qëtë to pa? Po, tash me sushort, po. Kjo i nalë me kryu, me gjyks, me komë, qështë mune. Po, shkom për para. Edhe mi mozër, a i ka do mëllu futbol, gjithë shka du të mi nalë. Nësë bëjë interesant, pe kesha e tje. Ska me dorë, me dorë zbanë mi prej topin, futbol o fjella. Shkojmë i smet. E, tash me sushorit që ndrorë atë. Qëtu, a? Po. Pak ma qëtu, okej. Okay. Po. Ashtë? Kjo është organizatori i lojës. Organizator. Albini, bolë mirë është si organizator, po për të vimë për sulmë. Jo, jo, më së më gomu, unë zdi futbol. Kënë e këshim bo organizator? Te këshyrum një Arandini, Begjeti? Ashtë, ashtë organizator. Bon, Begjeti bon. Begjet... Ashtë organizatori fort. Na është tanë nuk po ka shumë fatën politik, po organizator është. Qëtë hodë e bëtëm? Se s'po ka fatën politik. S'po ka fatë, s'po ka fatë. Po, du më thëmë patë ndër, për bojmë, fill, direk Begjetin. Direkt po. Numër sa shkon Begjeti? Se du të me konë edhe. Aty shkon numri 4. Numri 4. Po. Edhe fyë me vesh normal me... Po, me shorë, dretar. Qasht. U kry, Begjeti. A i bje me ngajt? I bje në kozit, po edhe kënë nganë shumë aeroplan privat, po, nganë ne, nga këne. Se këtë thëtë përshkem aeroplan, dejte mi moza, dejte kjo, i thëtë që nganë për bari, thëtë s'ka pa bari kur. Okej, okay. Begjeti në shtimën punë, se në meta, pa kësi. Shka në vynë tash? Dume sfushor para Begjetit. Qëtu? Po. Që dume sfushor? E, tash na, zojmë ju përzi i smetit, zanat li është. Këtu do të me konë shumë teknik. Teknik? Teknik edhe kreativ. Kreativ? Kush mund më konë, ma? Kreativ, kreativ. Vëtë vendose e konë kreativ në kësi. Jo, basa si se... Kër janë konë në opozit. Kër janë konë në opozit. Tash, po. Ha, adi për hajgore është që bë nëzërshin jo... Që to parullat për që pi bojnë këta dopt, opozita pi bojnë të hajgore, dopta. Ti din, ti e trajner, kom për mënë. Kusht du në mërë mirë? Me muza shkoj... Fisnik i smojli? Vetonin për shamëll? Kënë gjak rativ është, vetonin, po. Po. Qëndër sulmus, a? Jo, mes fushor. Mes fushor? Leq. Qëtu? Po. Numër dhe. Leq. Ka dole arben, që ku kem trajnirin. Qëtu? Aty... Edhe një kreativ tjetër, një mona publiku se... Kadria! Ko gja kreativ, shkojna me kadria. Kadria! Bili ma shumë kreativ sot që duhet. Shkojna me kadria po. Që edhe kadrin është... A në të këtë dhe kadria, gjuma topi këtë! Edhe është pedant, edhe trupin e ka elegant si do me sfëshor të gatë. Po, edhe tremë u konë luft. Ajo s'diskutohet. U kry, për kontributin atë që diskutohet. Po, luftarak që kështu. Edhe kreativ, edhe luftarak, edhe me pasu topa, edhe du të me posë, du të me konë shumë inteligent. Shumë i përshtatët kadrisë. U bo, kadrej njësja më ngojtë. Të ka dole, i kena... Kadrija teqë. Kemi tash, po, teqë i kadrija, tash e kemi një mdheqin kënena. Qëtu? Po. Një mdheq, e, tash kujdes. Tash që jam rënsi. Veç dy femna, shumë je shkelësi drejtave dhe lërive të femnave në futbol. Një mdheqin një mona, një femën politikës? Ka dole, Mimoza u shqit, Mimoza në kela marë... Albolena Agjiu, po thojnë. Albolena është në kse për e drejtsis, aja me drejt, thot s'pja bëj gol, se si pas kushtetutes nuk gudzoj me bo gol. Është min... O ministre e drejtsis, Albolena, dhe që shtut në që bashkë të dashmi bo gol, thot kushtetutas në lërë, futja me gol, njëse, urna shef. Albolena. U kry, Albolena. A na du të dhe lëjtarë, dhe shtu? A ty, qëndër sulmus... Qëtu? Që aty ona, shtaci. Okej. Okay. Shtaci... Prit, ja, në ma se ka shumë lëjtarë me si shtim do pa lidhje. Shtaci është... Shtim të do... Nese, është, ka mujtë me bua kje patë mirë. Është presidenti Hashim Thaci. Hashim Thaci. Pa. Hashimi Ronaldo, që u gëzuaj drenica. Rinë bjeri. Që, edhe Hashimin të ashtim me në punë. Q
Qe Hashimi. Okej. Okay. Albolena nuk ja gjun topin Hashimit me ditë që i bje PDK-ja në tokë. E gjun, po shkojnë me qëndërësit musim. 2, 4, 6. A kena modla? Qëndërësit musim. Edhe një, ha? Po, Qendër Sulmus Albini. Qëto? Po. Që bën gola? Nonçi, po. Ai do të më bëj gola. Okej. Okay. Albini e ka tamam trupin futbollist builder. Po, po. Albini. Po. Albini më bëu. E trajneri është interesant. E? Ka dalë tash. Qëto kjo gola kundërshtare. Okej. Okay. Edhe ja qëto. Ka dalë. Ja, ja, ja. Ja, trajneri është trajneri jashtëm është. Shu i shefi. I jashtëm është trajneri. Lenë marrë me si përzi. Po ku të angojnë këta trajneri në shqiptar? Po pra. Po lenë njëri në të full. Kush është trajner? Trajneri, unë kisha thonë, masi na kena respekt për Amerikën, një Amerikan me bo trajner se na ingojmë. Edhe kemi respekt, edhe kemi marrëdhënie të mira. Po, Granelli në kësha bu trener. Granelli. Se veç ato e kishin ngu. Richard, a, po? Ta pjetirin Riki, kishe e kena shok dhe me. Që, Richard, vol Amerikin. Që, Richard, Granell, edhe këta, gazetarë për bolën, kishe e kena shok Granelli kë, ta gjunë bombën, më bu me bonër për sfort. Kapiten? Kapiten i ekipit ku shope vetër gjia. Kapiteni... Kapiteni du të më konë që këtë që lunë, përthojnë Vjosa. Vjosa mundët e në zhveshtorë atje me pritë rezervë. Për mëndaj ato karika që këtu. Kapitenin e caktën treneri. Treneri e caktën kapitenin. A kina i deti me upgrade-jëllit, kanë me bo kapiten? Kapiten... Jam mes 7-shit, 9-shit edhe 8-shit. 7. Kadri, Albin ose Hashima? Kapiten. Po kur është konkurenca e fort, traka edhe shëtit. Do me thonë shiriti, kapiteni shëtit. Me në lojë sa një lojë tjetër? Një lojë tjetër. Qile është dëtyra kapitenit të amon ismet? Dëtyra e kapitenit është, do me thonë, si trener në fush. Okay. Na i lipëm do përgjëtësi ma ekstra pi kapitenit. Kapiteni ka drejt mi u piskat lejtarëve, mi u folë, mi u motivu. Aha, me bëmi a këthi fjallën ata? Nuk ka mundësi mi a këthi kapitenit fjallën. Okej. Okay. Kapiteni është trener në fush. Na nuk mujna me konë fush, i apëm disa kompetenca ekstra kapitenit. Sa bukër pispeko, në është trener në fush, bankën e rezervë, pismet. Se për folë bukër pismet. Rezervë jo se na e dhënohën, se nuk kanë qef shqiptartë me na i të rezervë. Që ta besim se na jëdhënohen me milion pëse më la rezervë, na lodhin më sënena. Pëse më la mu rezervë, pëse së më shtine për fillimit. A na met në i lujtori fort pa lujt, se na shiten ata na dalin Shqipni lujnë? Kush? Agim Baktiri. Agimi mundet me i sponsor i ekipit. Me shit këpurda. O dhe, vyn sponsor për me lujt një ekip. Qështë e ka emnin ekipi? Ekipi e ka emnin... Dialogu jo. Jo. Fusnota ka, telefaride. Emision sportiv, sonte e politiko sportiv. Dialogu për janë gjesëm, dialogu. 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 Okej. Okay. Që ekipi, do më thonë, Golman Agim Veliu, që po keni, që vla ekipi, si pas për zgjedhje së kretë salës, po me këto, me vullën e fundit të trajnerit Ismet Munishi. Okej. Okay. A e në të lujtë me na jashtë? Këta lujnë, këta do të mu kvalifiku për kampionat evropian, po lujnë jashtë. Lujnë jashtë. Po është lujnë për kvalifikime. Edhe për kampionat botënor, edhe për evropian. Okej, okay. Kosova, tash Kosova reale. A ka farë gjasa? Ka zëna Ismet? Ka gjasa... Pak statistika dhe në sytë të trajnerit. Ka gjasa besim, i kemi gjasat matë mëdha se Macedonia. Po a? Pikë spari kemi lujt me Macedoninë, dhe tani lujt me fitusin e ndeshës Gjorgji Bielorusi. Okej. Okay. Gjasat janë të mira, e kemi një skuadër shumë të mirë. Mm-hmm. Po, është interesant që Kosova shumë shpejt është bo protagonist i grupit. Po, edhe interesant. Filloj me lujt e rol, lujti një rol shumë transeshëm në grupë,
boni shumë deshje të mira, shumë lojtar e shfrytëzon reprezentacionin që të promovoni, ndryshon klubet, shku në për klube më të forta. Po, që është mirë për ne. Që është shumë mirë për ne. Sepse prapë bojnë përvojit më të mirë. Zhvillohen më mirë në klube më serioze, zhvillohen më mirë edhe te na vin luajn për e dhojnë kontributin për reprezentacion. Ai optimist është që kualifikohet? Jo, Maqedoninë do të mbyjmë e Gjergjia me Bielorusin. E katër kundërshtarët janë të cilësisë të njëjtë. Çfarë po thotë? Çfarë jemi edhe na? Optimist jam, po nuk këta djem kanë bu një fushat fantastike, edhe nuk çi kualifikohen mirë, çes kualifikohen kur çikur kuina, nuk bën më shtinë presja. Sigurisht që po. A e kemi reprezentacionin shumë të ri, edhe mas 4 vjete ndoshta ky reprezentacion do të mrijë rezultate kulminante që më vjen keq, nuk guxoj me thon çka mënoj për këtë reprezentacion, po mujna mu bo si disa reprezentacione të vogla që kanë arritë rezultate të jashtëzakonshme. Po jënë kënë do Suedia, do Islanda, do Kroacija, do qështë. Edhe unë mendoj që ashtu si adurus kështu i sportit në përgjësi. Pse gëzohet lojtarit, edhe në fillim thash, pse gëzohet një lojtar kur e bo gola, e qatë dëtyre ka mërë burë. Gëzohet, dhe me këbuna, sa i zbeson që ka pas mi boa. Oshte, se cili gole ka e ka atë storjen e vetë. Okay. Qysh pregadit është për ndeshje, qysh se cila ndeshje e ka rëndësinë e vetë. Edhe që tash prej 22 futbolistave në fush, jeti qaj që e ke bo gollën. Po. Edhe asë një lejtar nuk hen në fush me bindje që unë e sot kom e bo. Rallë ndodhë. Edhe golli është spontan, se në basket krejt e dim kur ka mu shënu gollë. Po. Edhe për që ato që jo spontan, si të shënohet, është shpërthemi emocione. Ma natural, o dyqyshë, është shpërthemi emocione. Ismet, a do më na thonë, shka i thu ekipit para ndeshjes? Së përthom nëj strategji që me ta zbulu trajnerë tjerë, po që shë motivon ekipin tonë para ndeshjes, aty në zhveshtore, edhe një strategji ma të thjeshtën shka i thu? A për të shkelin profesionalizëm? Jo. Na i mësojmë lejtartë me luit me ftyrë. Se kur lunë me ftyrë, nuk gaban. Që shumë me ftyrë? Kur të vjen topi, me pasu ka e ki ftyrën. Në moment që në futbol modern, lypë mu këthuj knena, ose knena i mas shpinës ta merë topi. Edhe loja shkon mas shpejt. Për shembol, nuk ki nevojti, kur ta pason topin këj, mu këthuj mi a pasu këtina, po kur ta pason, ti a pason, këj a pason me njerë, se topi është shumë i shpejt. Kjo është parim i lojës tonë, është parim... Lojës Balkanit? Lojës Balkanit. Na lujmë futbol të bukur, me pasimet shkurta. Tjetra është mi mësu futbolistat me vesh fanelen edhe me përfatsu qatë klub, qatë qytet me dignitet. Edhe me krenari. Për shembul është shumë interesant me konë krenar që je lejtari Balkanit. Unë jam shumë krenar se që më këthirë në emision. Edhe jam ardhë me krenarin matë madhe këto. Për që ato përbojna mu abet mirë edhe... Pse e krenar? Jam krenar së është emision i shëkum, mbone befasi, po ma jep një energji që une, jom konë shumë emisione, po që si energjie nuk kom marë prej atyne që kanë odhejtë emision. Na dojmë marë një musafir, na dojmë, i ti kem një musafir, jo rëbë. Besim kjo është interesant edhe, deshta me ta thonë edhe ma heret, se ti të jep një farë energjie që unë ma heret nuk ma kalon kërkosh. A ju jep të lëtarëve të qëta? E, qashtë është. Edhe energjia për cilët kur ti e folë të vërtetën. Po. E folë të vërtetën edhe imëson lëtarëtë diçka që është nobel. Që që dojnë shqipë? Nobel? E qmushme, qashtë. Aha, okej. Qashtë. Që është... imëson vyrtytet që janë shumë të qmushme. Vyrtytet e sportit që janë ma të qmushmet. Cilat janë? Fisniket, Nobel Fisniket. Bravo, i meshën, aja gjëna që ka hupë në gjithë zgjedi. Shka ju thuj lëtarëve, vla, para ndeshjes, qysh i motivan? Sot kena me dalj, kena me mbrojt në gjyrat i klubit me krenari, kena me vesh fanelen e Balkanit Suarekës me krenari, kena me lujtë për familjet tona, kena me lujtë për
gratë tona, kena me lytë për nona tona, se krejtë këto mërzitën kër na hupe. Edhe në fond, normalisht, kena me lytë për tifozat, sepse këta e në që e dojnë klubin mas shumë, të edhe në pazave në sushmit në klub. Po, në klub krejtë në dronë, tifoz të jenë përjeqë. Këta rinë që të gjithë. Që kjo është, më lirëve, që i sveti? Cili e ki po qëkë? Lamkos Kosova, kampion 2014-2015. Mati, a? A ka bo që shtu me jo, që këta? Gjebrailat, s'pa mujnë mi këshirë, që Gjebrailat, shtu më rrinë, Gjebrailat, nërbazë. Ismeta, e trajneri, okej, okay, a mujnë mi anuar zonin, okej. Okay. A ka di shka këto, a? Bashkë që ta shëngallë ta? Prej që e lujë futbol e Kosovë. Jem, si lejtar, mor, nuk kanë me lujtë me një këtëm. Dhe t'jo kanë zëjë kanë emocione, për arsye se ka me konë shumë shtirë na me lujtë këtë e këtë, për arsye se shumë lejtarë të njëve kanë me vazhdu karierë, në vajtë njëve ka shku, Miloti në shkanë, edhe lejtarë kjetë në me shku, Faruki Belen futbolin, apo merve shkanë në ndryshu, sen, mirë po, po konë knatësi e veçanë. Edhe o këmë privilegjë me punu me juve. Jemi, i keni meritat kryesore. Kena bo balë shumë sfida, kena bo balë me lujtë, me pare, pa pare. I kena bo balë kejtësene. I falenderim i veçan të shkanë për lojtarët ma tjetër, për Farukun, për Albanin, për Ljabin, për Idën, për Lecin. Ismet, që kjo është Ismeti? Okej, okay, Ismet, a e trajnej ma i mjenë Kosovë? Ma kualitativi? Pa më në shërë si konkurent të mirë. Në Kosovë ka shumë trenerat mirë. Ka të mirë? Ka shumë trenerat mirë edhe në kushte shumë të vështira prej Kosovës o dola Amir Ramani, Trit Berisha, Milot Rashica, Bernard Berisha, shumë lejtarë që sot Vedat Murici është produkti i Ligës Kosovës. Pa. Edhe trenerat matën me rezultate. Okej. Okay. Mirë po une, jam i në konkurencë me trenerat matë mirë në Kosovë për një kohë shumë të shpejtë. Pa. Ka trenerat që kam punu 20 vjetë, 15 vjetë, 30 vjetë ka që jenë trenera, 25 vjetë. Une për një kohë shumë shkurtë, unë jam vetëm 5 vjetë trener, edhe jam i në konkurencë me kremin e trenerave të Ligës Kosovës. Kështu kisha me thonë, është shumë arrogante me thonë që jam ai miri. A ne Deron Provokovic, ta e tha shumë bukur, tha jam në konkurencë me kremin e trenerve. Qashtu është. Kur do milion në Balkanin? A se bol të bo, sa të bo në 2 muaj, a? Kom pas shumë sfida, shumë... se pikërisht për... Se nuk bindë, onë nuk i bindë në kërkujna. Që ta më pëlqenë, ki krytë diqëfare? Nuk hishë, unë e veç, me thonë, unë e bindë vetëm kur të besoj. Po të besova, atër të bindë. Për ndryshe, për pralla, për kështu, nuk... Po, ishte për garantonë rezultate, Ismet? Po. Që dhe për sjellë, po dhe për garantonë për të ardhme? Po. Dhe besim... Garanca është produkti qefit. Pa. Kur ka qef njeri, gjysa e punës kryet. Edhe kur punon kryet gjysa tjetër. Edhe normalisht që nuk ka trener që shkon me një klub edhe thotë, vada po vi, po s'kem me pas sukses. A din? Të thojnë, a je mirti, a je... Për shkat kena thirë, pa. Për shkat kena thirë këtu. Edhe normalisht, dikon i ki kushtet ma të mira me punu, dikon një në kushtet ma komponu në loj klube, mirë po jam shumë krenar, që kom punë me tash me Arsim Kabashin, me Cimën, që me të vërtet më kalion për shtypje qëfar vlera, dhe me thonë, njerëzore. Gjithë kryetarët i kom pasë të mirë, okay. Por kjo është dishka i veçantë. Edhe vetë njeri kur rinë me të edhe kur fizionomin edhe mënyrën që është folë, është edhe humanisti madhë, është... Bravo. është punëtori madhë. Bravo, Arsim emrin, a? Bravo, Arsim. Ismet, pra se më shku të karikatura se kemi afru fundit, kur pret me të realizu ondra, vla? Ondra jote, kur pret? Kur ta mërmeme? A përdit në cila ondra?
Cila? Më bo trajner i Prishtinës. Po thonë më burë. Unë jam Prishtin Ali. Me thonë, se djali thotë jo, ti ke linë, kom linë në Gjilan, po kërimi, dy vjetë kër i kemi pas, kemi orë Prishtin. A ne do në të nguca, okej. Po. Edhe... A ki ondër më bo trajner i Prishtinës? Ondër, thë jo, po realitet. Kjo është, për shembull, kështu menojnë shumica e trenerave të Kosovës. Unë e kam ondër, mi mri majat e futbolit të Kosovës, mas të njëna me pas sukses edhe në Evropë, me Balkanin. Edhe 100 vjetë menoj, në ashtë anesër nuk jam. Mirë, po e kam ondër, do me thonë, me bo sukses me... Thuj, ka laj me matë mirë, mu bo kampion me Prishtinën. Pëk zorë, ka përbolat me Prishtinën, se në më akli. Vlaznimi, a ka kip me shtash amdo, këti pash mu alë teme i ditë të lujtë. Vlaznimi nuk po gëzën ditë mira. E kanë mytë kretë Vlaznimin, asë si një më kosh, asë lëve më kosh. Edhe Gjakova si qytetë, une kom shumë misin Gjakove, të di që je prej Gjakovës, edhe kom lujtë në Vlaznim. Po, di. Edhe jom konë trener në Vlaznim, jom shumë krenar që jom konë trener edhe kom lujtë në Vlaznim. Edhe unë kisha apelu që me më kujdes për Vlaznimi, nuk e meriton Vlaznimi këtë gjendje që është tani, është klub që ka shumë tradit edhe është klub që do me thonë, që Gjakovarë të mburën me Vlaznimin edhe është gjithë shka për Vlaznimin. Është sikur, e ku më paspo një film PVS-in për Jerusalemin, këjtë shkretin, thë që është, gjithë shka edhe kur gjë, pitha taj. Do me thonë, me këshyrë kështu, kur gjë, po me këshyrë, që shumë burë në Gjakovarë të është gjithë shka. Gjënava ma kanë lonë përbes klubin, nësë zdi shabot aty bile, po e di që është eme një madhë, po sin këtë Kosovën që i kanë përples sanat ma me vlerë, për tokë i kanë përples. Ismet, mes në shkopëna, komentu që të karikatura, Gim Krasniqi Kragi e ponon special për emisionin Oksigen, normal që i përshtatët mësafirit dhe temës. Kjo ko ka një karikatur, sa po mëj me pone, për simbolizon luftën edhe futbolin. Po, sa raketa përshkon piktuit, anaj, po cili ekip ku ka qëkuj pa bombardun hiq, a i qetër atje lëm i bon. Kjo ekip është Balkoni Suarekës që këtë që është. Që këtë që është? E kam, futboli... Kjo është për ty, dhurat, prej... Shumë falënderit. Trajnerit, prej trajnerit. Okej, prej trajnerit karikaturës Agim Kragit. Shumë falënderit e falëndere Agimin për zemërsisht edhe këto dhe të vendosit dhe të kemë kujtim prej Oksigenit edhe prej Agimit. Futboli, besim, ka arrit që me i pajtu dy popoj, edhe me i nalë luftat. O, shumë interesant. Po, veshën Honduras e ku një luft për futbol, ma ti. Edhe asë i raste, edhe një lejtar është Didier Drogba, që e ka në luftën civile në ishujt... Bregu i Fildeshta. Ka qenë kontribusi maj madhë që e ka në luftën, kanë qenë prakt luftës civile. Po, illi i futbol. Edhe ka vendos që me shku me lujt një ndeshje, se këta shumica kanë qenë të një fisit tjetër, sa aty dy fise janë me konsumat kjartë për publiku. Po. Edhe kanë vendosë kyfis me shku me lujtë ndeshën të kyfis. Si me lujtë fisi thaqve kundër kurtve. Po? Edhe me shumë rëzicje, njerë nuk kanë pranu. Edhe kanë shku atje, edhe aty ka fillu kontakti i parë me këta. Kanë orë njerëzit, kanë bisedu kjo normalisht të ili arzakonshën Didier Drogba. A o konë lëtarë rëzikë që maj shumë. Edhe e kanë orë luftën civile. Ismet, e kemi na në portale që jesim për quiz, vlen kjo, po veç ty për du më të veç, ka ta mërmene ty, shka ka thonë publiku, a investohet mjaftushëm për futbolin në Kosovë? Jo. Jo. Kush duhet me investu, kona le fajtor? Duhet me pas program për zhvillim të sportit. Po. Do me thonë, këta asë një parti nuk e ka. Edhe mëj me thonë që deri me këto parti që në konë për shtetë, nështë është PDK-ja që mas shumë t'i ka bo për sportin. Këta duhet me thonë publikisht, po.
Okay, mas shumë ti është mirë me infrastrukturë, mas shumë ti është mirë, sidomos, edhe ky ministri që ka qenë tash kujtimi Gashi, po? edhe kur ka qenë Memli, dhe me thonë, unë e i kom cilësu si ministrat matë mirë dhe reformator. Je të folë për sport. Për sport, gjithë për sport, po. Edhe, na do të me bo platformë për zhvillim sportit. Mm-hmm. Do të me këshyrë qëfar sporte kemi gjenë, për qëfar sporte kemi talent, po? Të na e investu, për shembul, miliona në sportet gabume që na nuk kemi gjenë për atë sport. Cilat janë sportet e gabuara? Po qërë në sot, këtu për shembul, janë investu milionat në basketbol, na këtu kejt jem ka 1.72, 1.80, nuk kem gjenë për... A kanë shti në basketbol, a? Kanë shti te për shembul. Na jemi për mundje, na jemi për judo, na jemi për sporte luftarake, për boks. Na kishim fitu medalje olimpike, sikur. Nuk po thamë, one, gjithmonë me investu edhe në basketbol. Handball, e krejt, po. Edhe në futbol, po në futbol edhe në basketbol, po investuat, na kemi pas tradit shumë për handball. Për handball, po. Kemi pas tradit shumë për handball. Te basketbolit, te futbolit, po investuat korrekt, mënyrë dinjitoze, na kemi organizim. Po, është lanë anash boksi, është lanë anash mundja, gjudo, na mburemi me gjudo, po është produkt i familjes Kuka. Po. Ata... vetë që e kam bo organizimin e investimet fillestare, se këtu të na thojnë fitoti medaljen olimpike, ti japëm 4 të mirë, po qysh me fitu në ato? Rrugën, do të stërvitje, do të trajtemi ushqimit, do të program vitaminoz, do të... Lobim me që lobim me, do më thonë, jo lobim për me fitu pa por, se ka pas njeve në ka pas kalzu Mentaza Lojbegu, legenda mundjes, në ka kalzu qysh ka ndiku, jashtë, do të thonë, jashtë tatamit, jashtë lojës aty, Japan, për shembull, dhe shtetet e fuqishme që kanë thonë shona lojën. Që kanë thonë Japan, shona lojën, se jena... Mendoza Lajbegu ka qenë një trener i shkëlqyshëm, një trener fantastik. 500 teknika, dhe i kejkom, të mijat, që i kumë zbëlluve. Ne kemi mundin e kemi edhe si sport tradicional. Po, na po kemi tërzunash. Po. Edhe Mendoza Lajbegu, pas taj ka qenë Lani Mani, bokser. Treneri boksit, treneri jashtëzakonshëm. Edhe na u kanë ndërprer neve kontinuitetin këto dy sporte. Na u kanë ndërprer kontinuiteti edhe fajtori jemi të gjithë. Fajtori jam edhe unë si sportist që mirë na me futbol edhe kam qef këtë investimet futboli. Jo. Na kemi, është e dëshmune që kemi gjem për sporte luftarake. Pse i kemi lonë anash? Pse mës me bo program për zhvillimin me fut në përshkolla, me që trenera në përshkolla? Po pra, me shkollu. Mi po, kush ka talent, kush është djali fuqishëm, kënë s'po mujnë me rëzu klasa, si që është të fillon. Po, pra. Edhe me marë, me trajtu mirë, me atrasu rrugën, me stërvit mirë, me ushqy mirë, se sporti kulminant sot nuk e dënë, pa ushqim, pa trajtim, është problem. A keni stërvitje sot? Nes? Nesër loj? Nesër loj. Koba, e knaqë sonte? Po? Për kobën? Ismet, a u knaqë sonte? A do më tërshu janari bëshkutash se ke la quiz? Unë e po që ona ka dole, falenderoj ty shumë, se më ke, do me thonë, dy gjana, une edhe më ke bo marketing, është marketing i madhë, edhe e dyta, të ti po vi ka njeri, ka njerë mërë rëfiko ke i mirë. Po? Sigur me ti ek një 2.000 kila pe i... A ke pa dhe qërë si shlirohesh. Edhe kom i të mirë që nuk i qes fjallë që mi kalzon, se i marrin vetë shiku si vesh. Unë e përfolira, unë e tjetër e rrda këto, tjetër që tashti po dalë piktuit. A për delë ma i mira, ma i keq? Ma i let. Ma i shliru. Ma i let. Ma i let. Bazetarja për fat, mas tri që son të ki fitu në emision, fill me shku në shpe, se të pret flutra. Ismet Munishi, Ismet! Keq, Ismet. Po të falenderoj shumë, la, që na ke arë sonde, bendi, ta kanë përgatit edhe konë kanë pranvera në Prishtinë. A ke lypë edhe ato? Po. E, tash, ndash këtu, ndash dolim që aty në banak e ki ju ilë, bjerë, të utë, në kretë atë banke në rezervë, po jenë të Prishtinë. Ullë, unë po shkojmë banak, ma mirë po shkojmë banak. Po, kja konë ka pak mogët për ty. Publik ju falenderoj, Gjebraila, të falenderoj që keni arë dhe në ka sonde për Boben edhe për emision në Oksigen. Falimderit Flutër, Diego edhe... Anila, më falë. Na shihemi pas pak me kuizin, edhe kuizin e kemi interesant. Ismet Munishi, baba. Falimderit, Ismet.
Për dashuri, unë të dojë.